të rënda dhe ne do të kemi mirë kuptimin njëri tjetrit. Kam përshtypjen që po përkufizohet komplet bashkëpunimi ose marrëdhënia mes partnerëve vetëm te pjesa e anëvisërisë. Tani problemi qëndron që nuk është vetëm anëvisëri. Për të nisur pak te ajo që e përmendëm që në fillim të emisionit, konteksti sociokulturor. Është realitet dhe është dhe duhet ta themi që zakonisht meshkujt në shqiptarhone rriten si princesha. Në kuptimin ti e për jashtë derës, keme kry krejt punët jashtë derës, të rënda të leta nuk ka rëndësi, por jashtë derës të shtëpis, dhe brenda derës të shtëpis ti nuk duhet ta prekësh as setrën tënde, ta gjush aty te kauçi, se vjen motra, vjen gruaja, vjen nona që e merr e heq dhe e vendos në vendin e vet. Unë për këtë nuk jam dakord. Ta themi që nga fillimi, sepse siç e merr nona që e varr atë setrën te në kremastar apo në dollap apo ku e varr, ashtu mundet edhe zotëria që e ka pasur të veshur, thjesht ta marrë dhe ta varrë, s'ka nevojë me gjujt në mbi kauç apo mos flasim për rastet të tjera ekstreme. Nëse ne e marrim bashkëpunimin, tani ju jeni të fushës, edhe unë jam e fushës mediatike. Petriti ndoshta më jep drejt, ndoshta s'më jep drejt. Vlera shkojnë në ekstremin e minierës. Moj zemra ime. Këta kolegët që i keti këtu, në minierë punojnë? Jo. E pra, pse po shkoni në ekstreme? Atëherë, nëse neve kemi partner apo një vlla në shtëpi apo një djalë në shtëpi, se ne po flasim vetëm për burrin, po flasim pak edhe për djemt, si rrisim, i cili nuk bën asnjë lloj pune të vështirë fizike jashtë derës së shtëpisë, por punon në një media, punon në një zyre, punon në një bank, nuk ka rëndësi se ku, nuk ka punë fizike të rëndë. Atëherë, çfarë pengon këtë njeri që po thot Petriti në fundjavë me shtyat kauçin me ndihmu grun me pastru me themel? Kur gjë heq? Pjesa më e madhe nuk e bëjnë. Dhe kur vjen puna te puna fizike, që neve duam të masim punën fizike, a është më e vështirë të shtysh atë kauçin, ta lëvizësh frigoriferin prej vendit me pastru, të merresh me kripën, me dollapin, me ujitin, me njënën, me tjetrën? Punë fizike femërore brenda në anëvisëri të shtëpisë, se sa puna jashtë që e ka hap kositësën e barit edhe e ka kosit barin brenda në bor. Cila është më e vështirë? Punë fizike po flas. Po s'ka rëndësi kjo. Jo, ka shumë rëndësi, sepse shembulli që morë ti që para ka rëndësi në kundër shembullin që po ta marr unë. Jo, ai spark, pavarësisht sa pajtohemi na, minjira vazhdojnë me qenë punë existente dhe vazhdojnë me qenë njerë që punojnë atë. Edhe ideja është i kretë kësoj që e thash, është për shkak se e kom po një video që ka qenë që me shkojt shumë pak, nuk po ditë shumë e thunë që si atribute që ju buen, edhe të këshëndeti me ndorë, jënë me ashkojt që gjithmonë e kanë fështirë me folë, se nuk mirën parasysh ankesat e tyre. Po kalon në tem tjetër. Se, po së është tem tjetër, është e gjitha që po dalë aty ku po du me thunë one. Ideja është që, si kur për femra, që është vlerësimi maksimal që i bua, 2024, të mendoj që një femër vlerësohet, edhe puna saj vlerësohet. Mirë po, po s'ka gjë, statistikat flasin ndryshe. Ajo video që i kom po gjitha punet e rrezikshme që i bojnë meshkujt, edhe ka qenë sa mirë kishme qenë, edhe për këta njerës, kemi të falënderime ose vlerësime, edhe mos harrojmë se në Kosovë ka shumë persona që vdesin, përderi sa janë në punë në ndërtimtari. Do më thunë vetëm këtë vit kemi pasur shumë raste. Sa inxhinier e femra i ke? Sa inxhinier e femra i ke? Nuk e di sa e në mu të parën më ke inxhinjere femëri që prezente këtu të ty. Ka sot për sot ka inxhinjere femra që punoj në ndërtimtari shumë ma shumë, do shta se sa punëtor krau, se sa inxhinjer mashkuj. Në regullon, po flasë për vdekje që kanë qenë këtë vetë, kanë qenë krejt gjemë tri mashkuj që... E dashur, sa po e kom marë certifikatën për siguria dhe shëndetin në punë. Shumë herë, më shumë aksident të ndodhin në guzhin të një anëvisëri duke prerë gishta durët e sendet, se sa në ndërtimtari ndoshta, ndërtimtari janë veç të lutëm të kry. Veç të lutëm të kry. Kategoria e sigurisë dhe shëndetit në punë thot që rastet në ndërtimtari janë me fatalitet. Krejt në regullë, ma të që po thutë dhe ti. Por, si numër, ndoshta
më shumë aksidente ndodhin të ajo guzhina e vogël aty të shtëpia dhe nana, se sa të ai që është edhe me skel, edhe i rrethekum, edhe i lidhun, edhe me kaçket, edhe me gjitha. Si numër po flas, si kazualitet po flas, ok? Fataliteti është tjetër gjë. Jemi deri këtu dakord? E para. E dyta, ne po tipim, po mundohemi të vëmë punëve gjini. Po. Jemi në 2024, punët nuk kanë më gjini. Po është kanë gjini, unë qëtoj nuk e kuptoj pse gjithmonë duhet me luftu që të botën perfekte. Kanë gjini, po, se duhet është një numër më i madh që e bëjnë një punë. Po jo, pra nuk kanë gjini. Nuk më nëshme tonë, nuk kanë gjini nëse kush një punë. Kush meret në shtëpinë tënde me shtikerat? Kush i ndreq? Babi nuk deni, kështu që e thirim t'i ka. E thirë di kanë, po. Okej, okay, shumë regu, në shpinë ti me i ndreqi une. Se babi i shpis ku jetoj une, nuk din. Kështu që i bëj une. Okej, okay? Pra nuk pas ka gjini. Është ajo pra që thamë, kush mundet, kush din. Nuk ka gjini ma sot, nuk jemi ma në 1912, ku gruja rinte në shpi, burri i shkret, se qashtu u kom puna, u është dash me dal, edhe në mal, edhe në bujësi, edhe në kurbet, edhe tanat. Jemi në 2024, ku fëmijët e mi, vajzat e mia, mësohen me këtë lloj modeli, që nana mundet me i bot gjitha, mundet edhe me vozit, mundet edhe me shku në punë, mundet edhe me ndimu edhe babën të punë të veta, të projektet e veta televizive dhe gjitha me radhë. Pra, rriten me një model që kjo grua mund t'i bëjë të gjitha. Që nuk duhet me pas limite. Dhe nuk duhet me pas gjini të punët që kjo femër mundet me i bo. Pse se po mundet me i bo, nëse dënë. Dhe sigurisht nëse i jepet në drejtim. Se jo çdo kush mundet me të rregullu shtrafcigerat. Edhe shtikerat, po mendoj shtikerat me shtrafciger, se u shpreha gabim. Kërkoj ndjes. Pra, hajdeni ta bëjmë edhe ta japim edhe neve këtu një mesazh se prandaj jemi që mos i limitoni femrat dhe mos i limitoni mashkujt në profesione sipas gjinisë. Më the që parë që të thash që parë që statistika tregojnë ndryshe. Ai den që për shembull, të gjitha statistikat edhe botërore, jo vetëm në territorin e Ballkanit, por edhe botërore, tregojnë që për të njëjtën punë, për të njëjtin profesion, një femër është shumë herë më pak e paguar se një mashkull. Po e vërtetë, e kam thënë në debatet janë çka ka çështë. E të lutem pra. Pse t'ju vëm ca gjëra ve gjini? Çfarë tha Petriti që parë? Pa, i hipën tonë, i hipën ajo që po e thon ti vetë konfirmon se po e thamajnë. Do më thonë po konfirmoj atë, po kundërshtoj me atë. Po, po këtë idenë që e thashon, pse mu pagu për shembull mashkuj për të njëjtën punë më shumë? Po ta shoh se të pse, do më thonë që koda, sepse vazhdon diskriminimi në baza gjinore, këto po themi. Ekzistojnë. Ton, pa hajde pra të ndrojmë mendësin, sepse a dëgjove telefonusin pak më parë, tha jam në Austri, tha, unë e fshi, nuk e kom problem, unë i kry punt. Të garantoj, do me thënë që ai djal ka filluar të mësoj, pa dashur të prek apo ta diçka, ai djal ka filluar të mësoj kur ka shku në Austri, ndoshta është i lindur në Austri, nuk e di. Por, Austria ja ka dhënë atë edukat që në çerdhe, që me u bo barabar, si që fshin qika tavolinën, me fshi dhe djali tavolinën. Edhe jo qika me fshi e me u gërbav edhe për fundi, edhe djali me mnejt, jo, edhe si princesha.